Sa herë që flisni për reformën drejtësi, keni nisur në 2013 e kam parë vetën duke mbrojtur ish eksponent të opozitës, me mirënjohje apo pa mirënjohje, e tha kolegja Tabaku më përpara, nuk ka rëndësi. Mirënjohja është virtyti keq në politikë. Por duhet qëndruar për veten në fakt. Dhe për fëmijët tanë, se ndoshta për veten e kemi tashmë të qartë se sa marrim, e sa japim këtë vend. Edhe jemi mpirë nga disa gjëra që janë idealiste. Por, sa herë që flisni ju për reformën drejtësi, për sigurinë e jetës, për sigurinë e ekonomisë shqiptare, se në fakt ashtu është, pa drejtësi nuk ka ekonomi, pa drejtësi nuk ka zhvillim. Flisni sot për diskutime të rekrutimeve të spionazhit, të çdo gjëje tjetër. Juve që qeverisni me pinjollët e bllokut, juve që keni ministra të brendshëm që kanë qenë prokurorë në kohën e diktaturës, juve drejtoni gishtin me moral për ne, juve na thoni ne që kjo majorancë votoi reformën e drejtësi dhe pra vazhdoni me hipokrizinë një popull shqiptar i cili është është master në politikë. Gjithë shqiptarët janë mjeshtra në politikë dhe e din shumë mirë që reforma në drejtësi për majorancën apo për këtë do tjetër ishte me shtysën e madhe të ndërkombëtarëve. Me shtysën e madhe të ndërkombëtarëve dhe patjetër që pa ata ne nuk e kemi dot velën e lundrimit në direkun e dur. Se flisni sot për lundrimin. Por e dim dhe shumë mirë që këtu bëhen me sikur, i thoni atyre sikur, po ndërkohë nga ana tjetër i kërcënoni individët që keni, sepse është e natyrshme që ti kërcënoni ju. E do logjika, ju jeni në pushtet, po hyni në vitin e 10, ju keni tendera, ju keni korrupsion, keni 10 vite dhe natyra e gjërave do të kishte thënë Machiavelli, e do që ju përfitoni nga kërcënimi në drejtësi. Ne s'kemi fare çat përfitojmë nga kërcënimi i drejtësisë për sa kohë kemi 10 vjet në opozitë. Për të cilën ju thoni, prandaj keni mbetur kështu, a pse juve po na qani hallin si kemi mbetur ne, jo që juve keni pushtetin dhe vazhdoni korruptoni. Nuk zoheni ju për këtë. Ju merrni gjithmonë se ku e kemi ne etapën. Dhe këtë keni bërë gjatë gjithkohës. Në vend se të jepni llogari, ktheheni këtej dhe na tregoni ne kush është e mira, kush është e bukur, kush është bluja, kush është e kuqja. Ju s'ka nevojë njerëz të shpikë rrotën në Shqipëri. Se këtu deliri ka të egaluar gjithë masat e absurdit. Nuk shpiket asgjë këtu. Ne vetëm thjeshtësisht, edhe me Brukselin duhet ndjekim direktivat, edhe me drejtësin, pse jo duhet ndjekim disa direktiva të atyre miliona eurove që vinë në këtë vënd për të ndimuar reformën drejtësi, që në të gjitha progres raportet dele para si pik që thot Komisioni Europian. Reforma në drejtësi po ecën nga dalë, sa ta nuk thonë ndonjëherë që e keni keqë, po kur thonë po ecën nga dalë, do me thonë e keni keqë, se gjua diplomatike kjo është në faktë.